Kanceri është e vërtet që është i pranishëm i disë nesh, potencialisht. Se cila nga neve mund të jetë prej e tija, por nuk është të thënë që të gjitha jemi viktime ti. Atëre që të mos jemi viktime tija, çfarë duhet të bëjmë? Së pari duhet që frikës të kundërvem kucimin, kurajon. Ky mesazh i mjekës onkologe Adelina Mazereku duhet të sensibilizoj çdo femër, grua, nën për të bërë një eko ose mamografi. Një kancer i zbuluar herët shpëton jetë. Mjekët onkolog evidentojnë mirëshqetësim se kufiri i moshës të prekurve po ulet ndjeshëm. Me tumor në gji, rezultojnë paciente 20 deri në 25 vjeçë. Ky është një armik me forcë të madhe goditse, sepse mund të preki çdo femër dhe biles dhe mosha të reja që nuk kanë qenë karakteristike, pra duke filluar edhe nga 20 kemi ndeshur raste shumë rrallë, sigurisht nga 25, që përpara ka qenë një përjashtim, por është një tendencë dhe në botë dash më tepër në ne që quhemi vend akoma në procesin e zhvillimit. Kontrollet rutinë mund të bëhen edhe përmes prekjes së gjoksit, masazheve për të parë nëse ka diçka jo të zakonshme. Atëre, në rast se femra kontrollohet në mënyrë periodike, duke filluar nga e që quhet vetë ekzaminimi, pra ne mësojmë gruan si të njofi vetën e vetë dhe si ta kontrolloj, sepse simptomi fillestar nga do njërë shpreka e një kokre, që jo detyrimisht është kancer, por mund të jetë një simptom alarmi, që duhet pasaj specialistit ta përcaktojësh apo nuk është. Nga do njërë mund të ketë rrjedhje nga thithi, nga do njërë mund të ketë një tërheqje të thithit, pra është një grup simptomash që neve ja mësojmë grave. Sensibilizimi dhe faktori psikologjik janë gjithashtu të rëndësishmi gjatë terapisë. Të dhënat e Institutit të Shëndetit Publik tregojnë se në moshat 20 vjeçare kanceri gjiri takohet një rast në 2000 femra, në moshat 50 vjeçare një rast në 40 femra, në moshat 70 vjeçare një rast në 25 femra, ndërsa në të gjithë jetën e një femre kanceri gjirit takohet një rast në 10 femra.